Isha aty te lagja u, po si na ra ai tërmeti, valla. Si është jeta, të kena shnetin. Unë isha tu ec. Vetëm kur filloi të lujt asfalti, kështu si dyshek ajri. Po nuk u treva, unë se dhash veten, se s'kisha hallin tim. Kisha hallin e Lymit. Ku isha ai? Ai kishte qenë gjumë. Erdhi na tha neve, e, duket se ra tërmet, pash n'ondër. O, Lym, ka ra me gjithë menere. Ku është ti ti? Ti prototipi kishe qenë aty ka ajo kafja, kat tretë. Ishe e ka kati tretë ai? Pse ja flet? Pse o dhe më tit? O dha tha, po, le që kishe thy komën e ja ca brinje. O dha tha që të shpëtosha. Mos pagusha kafet. O Jari, Jari doli me kokën me shkum, me peshqir, tu gërthit nëpër lagje. Ato shokët e vet e pa fillun tu e tall. U prek në sedër Jari ej, mi ta vu në shpi në okazion. Nuk rrihet mo në lagje, tha. Ça më ka bo tërmeti, s'ma ka bo njeri. Po gratë e lagjes, kalamojt me vete edhe në pikët vrapit. Se kush i kishte çu i mesazh, që po t'i morësh kalamojt, t'i çosh te vjehrra, nuk bje tërmet. Për darkë, gjithë Tirona ke vjehrra. Vjehrra magjistare, zhduk tërmetin. Ora aty ke lagja o bo kështu, le, o, mi, boni mirë që ra, se ne pamje komshit edhe se na kishe marrë malli me i parë gjithë bashkë. Tu bo muhabet ne, kur vje ai lajmi pasaj, që në orën 11, ka me ra ni tërmet i fuqishëm fare, edhe për gjithë ato shpi që do prishen, do ketë dëmshpërblim. Qeveria do paguj ujin dhe dritat. As deshëm ne. Se ne, ne kena që që në 2004 s'pagu njeri ujë e drita aty. Mi të morë. Mi të mori matrapik, ke shpia e Lymit, mi ta prish. Plaka dhe plaku Lymit tu fletë çadër. But. Të e morë mi. Se i thashu, duhet sakrifica. Leku nuk vje kollaj. Kështu, mi, mi ta morë bashkë edhe me çuna, edhe si që ishim, në të momente, u bëm gjithë bashkë aty, edhe me Lymin, edhe... Pa kalu, pa kalu ora 11 pa çerek, Ke zyrat e shtetit ne, me morë dëmshpërblimin. Të parët aty në radhë. Edhe, çunat e ri aty, me kokën lartë. Pagu qeveria tashi. Kalo ora 11, nuk ra. 12, asi gjo. Tha Lymi, mos është duke ronë ke lagja. Edhe, edhe e ka zonë trafiku edhe nuk vje këtu. Shkum ke lagja. Shkum aty nuk ishe ronë. Pritëm sa pritëm lagje ne, nuk po bishe. Do bojmë roje nate. Dej 6 mesit. Kur vje plaku Lymit, i stresum, tu pi duhan, na thot ne, duke se s'do e mojmë sot atë dëmshpërblimin. Kena shneri, më i thonë. Kena ne ditët e tjera, tu pa parashikimin e motit, kur do bite tërmeti. Që ta kapshim, jo do bi sot, jo do bi nesër, s'po e gjeshim do, kur u xef plaka Lymit? Po ju tha, ça na bota shu ne tha, na latë në çadër, na prishët shpin. Kena shnerin më. Isha aty te lagja, u, në Astriti tit prototipi. Hajde një çikë se s'punon depozita, do një jemi tarac. Qa të ka depozita më tit? Nuk e di tha, po ka fillu harxho uj. Si harxho uj më? Me gjithë mene tha, më duke si si puno ai. Gani Xhanti, si e ka? Me lymin, ne, te pallati tit prototipit. Me ascensor, but. Kat nënt, dalim nga ascensori ne, u futëm mrena restorant. Ça jeni tu bo, tha ai? Deshëm taracën, i thamë ne. Taracën, tha, ne e kena bo restorant, po e kena zhvendos i çikë ma anej taracën. Respekt, i thamë. U futëm anej, me zjetë, zjetëm atë portën e taracës. E hapëm taracën aty, çunat e ri tu pa qiellin, e! Më në fund, se e nisëm nga bordura, tashi majë taracës. Kena shnetin. Kur shofim ne aty, ishte veni rrethum. Ishte njoni kishte shkrujt pronë private. U afrum edhe i çikë ne. Kur shofim, nja i qim pula aty mrena. Gjitha tu na pa ne. Vetëm kur doli ai, na tha, në qoftë se keni ardhë për vezë, unë e kom maru. Po do ju gjej një pulë të mirë kështu, me terezi. Po, më ka neru, jo më i thamë ne qa, ne kena ardhë, se kena punën tonë. Më ka neru kjo puna, tha. Kjo është, ta kisha di më përpara këtë, e kisha bo kështu. Se këto vezë, tha, m'i merr ky restoranti, tha. Qa kom një gjo tjetër, tha pasaj, i shes lagje me ka 500 lek m'i morin. 500 lek veza, e. Po tha po, 500 lek, po, nuk është vezë do si do, tha kjo. Kjo është vezë tarace. Po edhe unë tha ja u boj qefin këtyne pulave, se kështu ju festoj ditëlindjen. Qa thu më? Po po, edhe i herë muj tha, ju boj parti me gjela deti. I thamë ne, po pse me gjela deti? Po ashtu i kanë qef, tha, muskulos. Se dishim ne këtë, se ato pulat që duken turda. Si është puna, sa ka jeta, a, bë. Po këtë këtu i thamë ne, kush e ka? A, atë atë afër, tha, ke këto kolibet. A, më kolibet që ke këtu? Jo, tha, nuk janë kolibe, janë koshere bletësh ato, tha. Është një italian tha që i ka vonë, i pëlqen mjalti. E si është puna, e, vje italiani nga Italia, ve kosheret aty, mes Tironës nuk i thot njeri gjo. I herë që ikëm ne, vitet 90, për i qa buk, bo nomin ato. Për qa keni ardhë, për qa keni ardhë. Po ju, po e morët një lek nga italianët, Nuk ka gjo, se puna ner është. E lam atë italianin. Ky tipi, ky, ky ishe i lujt meç. Na tha ne, unë do, do, do ndërtoj shpi, tha këtu, edhe do rri këtu dimër verë. Rri këtu me oxhak. But. E lam në atë, tu kërku depozitat. Vetëm ca çuna tu na e bo kështu me dur, mos ec, mos ec. Na lumne, se më qa ka? A mo tha se do na shkeni tranan. Kishin von, kishin von trana ato, po po, e paketoshin, e shisin, kena ronë rahat tha dhe ne këtu me këtë biznesin. Po mos na shifni ne kështu tha se ne kishim i biznes për të bo, do boshim i lavazh makina ashtu. Në taras, por tha, me vinç, merrshim makinat nga poshtë, i hypshim lart, laj, thaj, mi disprit pra poshtë. Po pse se bot? Na e la shtrenjta atë vinçin. Nuk e ulshe. Po ju tha, qa biznesi keni? I tham, nuk e di, jo ky shoku, rregullojmë depozitat kështu, ku kena ko. A, depozitat i keni aty, tha. Rregull. Shkojmë aty, 15 depozita bashkë. I tha shtitit, kush është e jotja më? Tha, ta disha unë, kush ishte e imja, s'ju kisha marrë ju me vete me e gjetë kush o. Që ja fut kot, a i lymi osht si osht, po flet një herë kot, tha, se unë zef lymi. Gjithë kam biznes, tha, do bëjmë edhe ne biznesin tonë. Qa biznesi më ly? I shifni këto tha antenat që janë këtu, tashi është bo digitale, tha. Nuk ka mo, nuk i duhet mo njeriu këto. I marrim dha i shesim për hekur. S'ka shku menje mirë o lym. E nuk janë egur, janë alumin. S'muj shtrenë. Ti shif se, ti shif se çunat, tu shkull antenat, ej, mi dhe i fut në ashensor, si qishim aty, ke pika grumbullimit. Gjitha bashku boj garumull, do nejnë aty. Sa boj gjitha ato? 700 lek, tha ai. 700 lek, pjesti 3 vet, doli numër, 23.3333333, nuk maroshi treshat. Tha Lymi, kush i ka shpi këto numrat e si do i ndaj këto tashi? Do i ndajmë, i thash unë, po me që unë bajna i qik mo tepër, i thash, Mi jep një 400 lek mu, shtoj edhe ca vet, edhe të mori dhali, thash të mbi but. Jo, jo, tha, nuk do e bojmë kështu, do punojmë më shumë, edhe masanej do i ndajmë, kështu do e bojmë. Ditë e tjera ne, e, nuk e na lon tarac pa shkull antenat. Se kjo është edhe punë që të bo për vete. Nuk e le dot. Të lezeto legu. Është. Si që ishin tu pi te lagja ne, se legu vu, shkull antena e pi. Tu bo muhabet, tham, ore masi t'i kena shkull gjitha këto, me qa do merrna pasaj? Ti shkulimi e, masanej flasim. Po, deri atere, kena shnerin. Haj, publicitet! Isha aty te lagja u me çuna. Morëm vesh që ashensori të na bosh me çip. E kapëm situatën. Ne. Thamë çunave, do mbledhim lek të çipave. Edhe do e morim kështu but, kat për kat. Çunat e ri. E lamë që do nisën nga kati i parë, me që fillo ma zeros. Në kat parë ne, gjithë qef, s'kisha si familje aty, vetëm jam bjet me qera. Bom qa bom, u njëtëm kat dytë. Si ka lut mirë, be që ka to lek të ashensorit. Ata të katit dytë na thonë, po jo, ne e kena afër. Ne njëtën në kom, zbresim kom. Si s'paguni asnjëherë, jo s'keni për të paguajt asnjëherë? Jo, tha ato asnjëherë. Kena shnetin. U njëtëm kat tretë. Lek të ashensorit, mos është bo me çip, u. I thamë atyve. Sa lek, tha ato? 10.500. I tha. Po pse edhe 500? Po tashi, çuna të ri jena ne, do e pimi gotë birrë. Sa i përmenën birrën, u futën gjithë mrena. Nuk u boshe. Bo qa bo, kat katër. Hop. Shkum kat katër, i thamë, ashensori o bo me çip, na jep një çik lekët. Tha ato në rregull janë, do ja u japin, po në fillim t'i japin një çik këto, të katit 5. U stresu Lymi, i thash, Lym, biznesi kështu e ka, do vujmë i çik fillim, sa të filloj me punu ashensori, do na gjëmoj leku. Kat 5, kati 5 është kati i arit. Kat problematik, Se ja dhe ca familje allegro aty, dit not, hyrje dalje. Se qa bëjnë? I tham jarit, jari, i qik ato lekët, së mjaftë sorollate kështu në për ashensor. Jari na tha, ore tha, unë e kam vonë shpin shitje. Tashi, vje ai ma ble shpin mu nesër për shembull, atë çipin, pse ta mori ai ndërkohë që unë s'kam ku e çoj? Po jem të zgjidhja po 10.500 lekë bo veten. Kena shnerin më. Unë jedhëm kat gjasht. Kati gjasht është kati im. Gjithë siklet i kërku komshive lekët. E qika ato lekët e ashensorit mëse, është bo me çip. Tha mu, kur t'i paguj familja jote, atëherë hajt na i merr ne. Më prekën se, shko a ke plaka unë, i thash plake, zi qika ato lekët e ashensorit, se kështu më thanë komshit, që s'e kena pagujt. Plaka, Kur t'i pagujnë të gjithë mi nonë, pse ta bllokojmë lekun kot? Shkum kat 7, kati 7 është kati asaj sportistes. Thame, po pa dhe mundësi, na jepi qik ato lek të ashensorit. Ça ashensori, tha, unë s'e përdor. Unë jetëm ka shkallët, tha. Kat për kat tu bo pilates, vrapoj, boj nomin. Gocë e re ajo kat a kat. Ça me i bo? Është. Është një familje aty, kat 7, janë me Shkoda, ato. I ram derës ne i tham, lekët e ashensorit. Dakord thanë ato, po, shofni si do shkoj mirëmbajtja, po uli çikë çmimi. Pasi janë këto robt me shkolla, ku me të prish punë. Unë jetëm kat 8. Kati tetë është kati i Fiqos. Fiqo nuk mush mirë. Është. I thash unë dhe ja thena i çik me terezi këti. Një gjo i tham Fiqo, tashi ti e ke përdor ashensorin, po nga tani e mrapa, s'ke për ta përdor dot mo se, duhet me pagujt, është bo me çip, edhe Merre pa merak, i tham, se ashensori është i mirë, i fut kalamojt aty, mësojnë numrat, lozin, me grun mrena, shifesh pasqyrë, ti pi duhon, me freskuse. E ke dhe me neon, Ça i ke të gjitha, se duhet dhe me ja shit një çik, ju mush menja. Sa lek, tha, i tham ne, 10.000 lek për ty, Fiqo. Po unë jam 6 vetë, tha, ça të bëj? Sa? 6. Po dhe aq i vjetë, si 6 e 10, 60.000 lek. Na pak shu ne, tha. Të kisha unë 60.000 lek, tha, hasha qingj në hell. S'risha këtu shpi, tu vra mizat. Po ça të bëjmë ne, Unë njëdhëm kat non, e lam katin e Fiqos, kati non janë të huj. I ram derës i tham, money, money, tha, ça money? Uh, money for, o, o ti, si thonë këti ashensorit, anglisht, si thonë më ti? Së kujtohet, tha i, se aroj unë, money for uh, button, up, down, good. No, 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 no money, thonë ato. As janë këto të hujt, ma nuk e lëshojnë lekun kollaj. Ka 10, unë njëtëm deri ke gjysma, së ri, pronari pallatit. S'ja vle fare. Gjithë ditën e ditës me komshit, Asi lek në xhep. Të kena shnerin më pa hajt. Hajt kena shnerin. Isha aty te lagja, u. E po rrisha aty ke cepi pallatit. Se kena fillu rrim ke cepi pallatit tash, se ato ke bordura ka fillu rrin kalamoj. Edhe janë shtu shumë valla. Se aty më lagje, nga që janë gjithë pa punë, edhe s'kanë ça bojnë, e ka be boj kalamoj. Na prishin qefin, na zejnë venin. Po edhe s'kan faj se noshta menojnë që i dit kanë me u rritë si europianët, me gjithë mira, tu pi raki me gjermant, tu fol anglisht me francez, tu bo krushqi me grek. I dit, noshta ka meno të gjitha këto, po deri atëherë Kena shnerin. E si qisha tu nejt me lymin, nu? Tu një gjuhë ka një moj, që i thoshin njoni tjetrit, sa pajisje ke ti? U, kom shumë i thaj, kom smartphone, kompjuter për të los, televizor gjigant që ka internet mrena, kom gjithë ato. I ka pa bukë, si tha i shoku vet. Unë kom 10 fishin ta. Aq deshte ai i vogli, që nga që ishim dhe ne aty, filloi tu u shaj. Po me fjalë të huja. Tit prototipi nxori telefoni, filloi tu i filmu, se i ka qef këto fjalët e huja kështu. Kur njoni nga këta tashi, siç ishte, se ishte, ishte duke filmu Titi, sa pa Titin, u ingranu, t'i ketë ron atij tjetrit, po i njiti mirë. Ting! Ai u nxef, shkoi thriti motrën e vet. Erdhi ajo 11 vjeçe, Mo e gjatë se lymi. I tha tit prototipit, Ça ke që filmon ti më? Apo do me të thy në mes? Gocat e reja, me nerva tel, të kena shnetin. I tha atij pasaj, kush është ai çerri që të ra? Ky këtu, qëlloi edhe plaka atij aty, atij të voglit, kujt i thu çerr ti fëmijës tim, fillon tu u sha, po tashi shqip. I thash lymit, lym, Futen ata shi ndajmë, se më vonë do bona pishmon. Kështu që, çunat e ri, tu bo plani me u fut në sherr. Sa bom gati ne, kapi adrenalina ata. Këto u kapën për flokësh. Ato kalamujt fillun tu u rraf me njoni tjetrin. U futa dhe unë, më gjujtën mu, i thash unë, po ndani, më ndani, oh, ndani. Do ti mu nuk më gjun ato. Po unë e kom inat kur nuk më gjo. Edhe... Qeshtu i ronu këtyne, po vetëm se ishin femra. Edhe femrave, s'ke ça i bjen publik, se kanë imunitet, nuk i rref dot. Duhet të jesh tek për tek, që kur t'i bish, t'i nisi but. Ashtu duhet. Kthej kokën ka tit prototipi unë, ai ishte tu filmu, i tha, ç'je tu bo më, ne po na rrafin. Tha, ta kena i sherr kështu më me femra, se s'janë zonë, s'kena asnjë. Kthej kokën nga lymi, lymin ishi tu e myt kalamojt, me arte marciale, ca hypshin ke bordura tu ju hedh. M'erdhi gjynof u futa aty, më ranë mu, fati që i ra njoni makinës, shpërtheu alarmi aty e ne, u hapërdam gjithë, po e shpëtova lymin, unë e shpëtova, se e lash ashtu. Edhe nga adrenalina, ikëm anej ka lagjja tjetër. Edhe i tham Lymit, ça pate ti më dha si trafën kalamojt ashtu? A Lymi, Se kisha bo mirë xhepin unë se pastaj këto artet marciale nuk janë kollaj dhe nuk mori vesh se kena bo edhe palestër. Hajde shohim videon. Pam videon ne, o që të rrafme. Super video. Do hedhim internet tash i tham që të fitojmë një lek. Përmenëm lekët lymin. Tha lymi, kisha lek me vete unë, kur u futa në sherr. Sa lek kishe më? Po kisha tha, ke ky xhepi këtu 500 lek, ke xhepi tjetër tha, kisha ato lekët që nuk i prish ndonjëherë, sa kishe më? Kisha tha 150 lek. Hajde ikim i gjejmë. Edhe Shkum aty ke veni ku ndodhi sherri, tu kërku, jo ishin këtu, jo mranë këte, jo mranë anej, U errësu. Lym. Kalamojt trafën tashi. Lekët i hume, tashi kena shnetin. Hajt kena shnetin. Isha aty te lagja unë. Më zgjoi pompa ujit. Kjo pompa ujit na është bo kështu si alarm, vëlla. Që kur fillo java, që tonën më zgjojnë erët mu. Se nga që fillo java dhe e morin të gjithë me vrull, sikur ça do bojnë. Nuk e din ata që jetën duhet ta morësh butë. Trishje. Po një herë që qëllo që, kur jam Kur jom zgju, qëllo një herë që si, si që jom aty më zgjon herët, Allah, unë e kom bezdi kur më zgjon. Gjash pa i çerek një herë. Si që jom, zgjohem gjash pa i çerek, unë, rri, rri herë, flej prap. Prap shtat pa i çerek. Tash i them, kur fillo puno pompa, i tak, i tak. Kur bo kështu me kol, po, do me thonë që... Do me thonë që janë duke e la sytë. Po sytë i lajnë kot ato komshit, se sytë kanë longë vetë. Unë zgjohem flej, zgjohem flej, deri a 7-8 herë. Deri ka ora 11, kështu. 11 dhe gjumi vetë mu. Se 11 zgjohet lymi. Ene kush ka pas punë me ujnë, ka maru ka ik. Lagja tashi takon danocave. Fundjava pasaj është problem. Se dun me u la gjithë me orar. Se dun me dalë edhe normale. Edhe, kur i takojnë gjithë pompat, nga që secili pallat ka pompat e veta, kur nisen gjitha ato, fillo simfonia pompave. Fillimi ishe mirë, se ka pasa modele italiane, ato e mashin ritmin, kishin i qik muzik. Po që kur u futën këto kinezet, u çakordun gjitha. E tashi ka problemi tonimi. Vret veshin, nuk rrihet. Komshit vete bojnë zhurmë, e vetë thonë pasaj ka zhurmë. Të kena shnedin. Po i herë që desha me u la, unë kisha i qokë. S'kishe ujë xehtë. Shkova ke lymi. I thash lymit, është harxhu ujë xehtë. Po pse ardha, gjithën e harxhove ti? I thash unë, lym, mu më duhen 50 litra ujë me u la. A kupto, ke këto 50 litra, 20 du që të lahem vetë, edhe 30 i qoj dëm. S'nimoj do, tha, mi shku ke shoku tjetër, ke tit prototipi. I thash, o tit, Nuk kam ujë, është harxhu. Si t'ja boj? Tha mu, bojani si ç'ja bojnë komshit e mi, launi familjarisht. Kurse ujin, dritat, je kështu pa komplekse, bohesh open minded, e ça të bo legu, thash me vete, të kena shnetin. Po kur morëm, morëm vesh të teknikën e që kur e merr sahatin e kthe ka krahu tjetër, bëhet si i ri, se iki numrat mrapsh. Edhe e montun aty në lagje, u hap kjo fjala pasaj që ça të kthesh mrapsh, bëhet si e re. Mori fiqo makinën, mi të futi në tjetro, xhiro nëpër lagje. Thanë, çka je tu bo më? Du tha që t'i ul kilometrat. Se du me e shit mo shtrenjt, i dali pazari, vetëm kur vje jari. Tha, unë ktheva grun mrapsht, tha, po s'ndodhi gjo. I tha me, jari, ne jena çunat ri, s'mojnë vesh ka gratë, se s'jena të martum. Tamam, tashi këto se nuk e vras menjen për këto harxhimet e kështu çan këto se edhe me ardh fatura shtrenjt, punë e madhe fort i paguajnë ata të shtëpisë. Unë jam çuni i ri, du qetësi që mos të vinë ato tingujt, se e di ça më boni e. Nigjova i tingull unë, mi du çu 4 të mëngjesit. Kishi se kush kishe e nes pompën. Unë zefa. Mi shku ke zyrtari plagës, Mi të morë legët, zbath ke farmacia që në mëngjes. Si ka lut mi, a ke pamuk për veshët? Kom, sa do dhaj? M'boj thes i thash. Mi ta morë pamukën, mi të shku ke lagja, mi ta morë pamukën e veshëve, mi t'ja von pompës kryesore. E musha aty mirë, Filloi duke punu but. Shkova shpi, gjumë, dej 3 mas dite. U çova zoj, doja dy ke lagja, ishin mbledh gjithë. I tha, çka ka? Është djeg pompa kryesore. I ka botit e veta ajo ta gjithë. Nuk... Kena shnerin, më hajtë. Tashi, vje, Rrogun e rimi, hajt kena shnetin. Isha aty te lagja, u. Ne aty në lagje kena shumë tela. Edhe unë kom dash me i numru i herë, kështu. Nga që i kom fiksim. Po gjithë ditën me lymi, nuk e ko, je shumë i ngarkum. Është. Këto telat, kena telat e rrobave jerë që janë, domethonë, nga gjitha ngjyrat, që mos ta morësh vesh me qin jena. Kena telat e korrentit, këto janë mo të vjetrit aty në lagje. Që janë edhe çik kështu mo tra, mo trashët, vin, vin mirë, mshteten mirë. Telat e korrentit ka vene që janë dhe kështu të zhvesh, që kur do me rezervu atë korsinë e emergjencës, kapesh aty, është dorë me një. Kena pasaj këto telat e internetit, që kalamojt menojnë që i ka hedh Spidermani. Nga që janë bo kështu sipas dëshirës. Kur vijnë ata teknikët e internetit aty, bohet kështu temë e lirë. Po kur vunë fibrat optike aty në lagje, na ndan pallatin për gjysë. Unë isha shtri në divan aty tu ne, erdhën ata, tu i fut ke kuzhina, i thashën çfarë po bën valla? S'i ka porosit njeri. I ka porosit lagja tjetër, thanë ata. I na shnetin. O e po them, aty në lagje varen telat kështu si tentakulat, valla, edhe me dash me i bo aq keq, Nuk bohen. Janë që me, po kur vinë mysafirët në lagje, ata shkejnë vinë me taku rob, vinë telat ju varen nëpër qafë, ju futen te kurrizi të i gudulis. N'drekë është 50 cent, n'darkë bohet 50 shades. Është, është keq situata. Po kena pasaj edhe këto telat e enëve, që i djegin për Vit Ri, bëjnë fishekzjarre. Është specialitet i lagjes. Në lagje kena dhe nja tre tela që ju pëlqe ajo konga më ke prek në tela, tela, tela. Mirë që s'e ka prek në thela se. Ka ardhë kohë e keqe shumë, s'kanë ça bojnë robt. Kena shnerin. Ti të prototipi tashi, unë po e shifsha. Ai kishte gjithë ditën që vinte vërdallë, shifte e larg. I thashë, ça ka? Tha, po ja, tha, kanë ardhë ato zogj, tha, parkojnë ke teli im. Po ti vej, tha, bele, tha. Jo, tha, do heq këto tjerat, që janë gjithë telat, do, do heq gjithë ato, do i pres, do maj vetëm telin tim, ta boj parking. Lymi. Lymi tha, T'i presim të gjitha, morim edhe këto rroba, se aty ka shumë rroba ka këto të grave, se vishën anena, lagje danoqash. I morim, thësha, edhe i shesim, po që të ka shku në menje mirë, e çunat e ri e me men shumë. Mirë të mori gërshon nga ato të kopshtarve, Shumë me doreza, që të ri dora but. Fillum tu e mpreh. Edhe erdhën aty ke lagje të thonë, ça, ça po boni me atë gërshona tre, tre veta aty? S'duhet edhe me u tregu se, i thamë, mos je shumë drejt për drejt. I thamë, na duhet i qi kjo gërshona, se po na zejnë frymën këto telat. Ça doni me heq telat ju? Po, i thamë, ça ka? Mos e hiqni telat kur kur jet pa tela tha, telat janë modernizim. Telat i kena ne tha, i majmë për grila. Që mos na vi dielli. Erdhën kalamojt o xhaxhi tha ne lozim me telat. Si do e leni lagjen bosh ne jena rrit. I thash çunave, nuk bohet. Ky muhabet, s'pas ka qenë e shkrujtme. Po tha Lymi, duhet duhet ta kishim shkrujt. Kena shnetin. Ana, vetëm kur filloi tu lef i qen aty, e kishe me këto zogj që rrishi ke teli titi. Filloi tu i lef, vetëm me i moment, ato do tashi do ta kenë provoku, kësë ai është i urtë. U hodh ai, qeni, nga kati i katërt, bap, fati ati, që nuk u nxefëm ne, edhe mi të ronë ke telat, ke ato të rrobave, e, shkoi boni salto ke ai teli i korrentit, edhe pasaj, u, u kap aty ke telat e internetit, mirë, mi të ronë ke makina fiqos. But, po but, a, kështu. Shkum ne me vrap, ai u çu, pap, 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 shpit vet kat katër, iku shpejt e shpejt. E se i thash çunave, si vje puna, rrofshin telat se t'ishe për ne, kena shneri, hajt kena shneri. Isha aty te lagja u. Ana, aty në lagje, isha tu nejt me çuna. Po ne në Tironë, e kena Tironën e pisët kështu ma, me pluhur hekri, me pluhur çimentoje, i kena në ato helmet e karburanteve. Po ne jena mësu, na boft mirë. Mirë kjo, po ka edhe zhurma, edhe s'ankohet njeri, valla. A keni pa ju me një ve për shembull, në një tabelë ku shkru nalohet buria. Ka pas qenë aty ke bulevardi, po, e hoqën. Nga që kaloshin këto makinat e nuses, edhe ato e majnë takum. Se di që burisë duhet i bish but. Po në një tabelë për shembull, ku shkru nalohet, nalohen zhurmat pikë mjesit. Nuk ka me asi vend. Vje funi i javës, gjysma Tironës feston nëpër lokale diskoteka, gjysma tjetër nuk e ze gjumi prej zhurmave nga diskotekat. Të kena shnerin. Po na ka hap njoni diskotekë aty në lagje, na ma zgjut deri në 3 t'mjesit. Ka raste deri kur t'i iki klienti i funit. Po njëherë, le, le kur që, kur e hapi fillim, ne kujtum se ra tërmet, valla, se fillu të u tund gjitha. Ai komshiu katit parë, ai përmetari, ai mori te, telefon policinë, valla. I tha, a, mo, hajde, se është shumë zhurmë këtu, nuk jetohet. I tha policia, kush e ti që merr me? I tha ky jom anonim. E dim, e dim se kush je, thonë ato, po, e, u së mërzit se e rregullojmë ne këtë punë. Edhe e rregullon. E mbyllën në orën 2. Jo në 3 si përherë. E fitumi orën e. Nesme në mëngjes, makina atij përmetarit u kthy me dy goma. Ato tjerat kishin ikë drejtim Didhu. Tha i pronari, qoftë se do me i gjetë gomat kush i ka marrë, mos u anko mo. Po nuk ecet me polici, i shkum ne, çunat e ri, tu i bo presion. Por orari nuk i tham gjo, po i tham, na e ndroj çik këtë muzikën e, se e mësum përmendsh. Moj Saran, moj Delvin. E ndroj, i vuni përmbi Tepelenë. Edhe atë vufrin qëshe që bo zhurmë, E hoqi nga që i rrëzot e pijet nga banaku. Edhe, ore ne, nuk po na ikte kjo zhurma. I tham, po nuk e ka faj muzika, ma po ti e paske këto bokset e çame. I paske qa bokset. Duhet me i ndru. Me presion çuna. Tha ai, edhe mu tha, nuk më pëlqejnë ato perdet e juja, po unë nuk jom anku njëherë. Kishe humor kështu e. Ne s'kena perde fare. Si t'ja bojnë u alarmu gjithë aty m'lagje, kishin hallin e veshëve, tha, se ikin e s'vinë mo. Mi të mbledh lekët nga 100 euro për kat, mi t'ja ble bokset, ja paketume aty, ja qum. I pa kështu, Thojt u qa. Sa shpejt qajnë meshkuj më, a? Si është jeta, kena shnerin. I vuni në punë, dy net ne, o, rahat fare. Asi zhurmë. Në ora tretë, filloi ajo zhurma pasaj. Po tashi ça ka? Vuna ato që kisha, tha, të vjetrit, se ato të rit ja lash çunit se është bo DJ. Ministër edhe bohesh mrena ditës, po DJ nuk bohesh dot. Se duhet me dit me downloadu kongët nga interneti, duhet me dit me von kufjet, edhe me tun kokën. Duhet me dit, janë ca gjona që deri tashi kena vazhdu me këtë zhurmën, kështu, tu e shty. Po, duket se do dali ligji i ri e kena ngju aty në lagje, që do i fusim burg gjithë ta që bojnë zhurma në ambiente siç e kena te aty që e kena me lagje, me banor, kështu. Po, ky muhabeti i ligjit na e tha ai që punon ministri. Ka që, që më gusht ky muhabet. Po në gusht tha nuk e bëm se ishe e vapë. Jo ra tërmeti. Jo do filloj shkolla shtator. Jo po është tashi bje shi, u bo ftohtë. Jo po tani tani do më thonë vin këto festa. Edhe e kanë lonë tamurin but, ani nga janari. Po deri atëhere, kena shnerin. Hajt kena shnerin. Si kalove mi? Uh! U fute jashtë radhe ti? Jashtë shpejt. Po jo më po ishe i burri vjetër aty, e ishe i kishe mora vazhej. E u futa kështu si kërë, hop. A sa mirë ja bëre se s'paguajnë ata pensionistat. Më thuaj ça ke? Tashi unë kom ardhë doktor se mu më dhem këtu. Tashi, edhe si që isha aty ke lagja, Po? Lymi tha, këtu tha është veshka. Po? Kurse ti prototipi tha, këtu është mushkria. Po? Ti tashi ça meno? Të dy kanë të drejtë. Si pasë të dy drejtë, tha, ça është kjo? Mos prish llaf me shokët, baje mirë. Pi cigare ti? Jo, s'pi donu. Po ça i bën lekët e cigares ti, apo i prish me femra? Jo, vaj prish me çunat. Që ke humba men, o ti? Ma gjithme mund të kanu men këto kohë nga që kom ja dy javë doktor, kështu, nuk më zë gjumi natën mua. Pse? Nga që menoj për njonën. Shiko, 90% të shqiptarëve nuk i zë gjumi natën se mendojnë për njërën. Vetëm 10% e kanë zgjidhur. Si e kanë zgjidhë këto? Di unë, ju ecën. Shiko. Pagjumësia ka 3, 4, 1000 lloje. E para është për shembull kur nuk të zë gjumi kur je i ngopur me gjumë. Po, E dyta është për shembull nuk të zë gjumi kur je i papunë. E zgjedhe me dytën, doktor. Bravo. Jo, më pa punë. Po ç'më rri? Po ça të bëj? Hap gropa, mbill pemë, bë foto. Kujdes, ti do jesh ai që bën fotot. Çunat e ri, tu bo foto. Ndërsa tjetër është pagjumësia për shembull kur vete te marketi poshtë, merr 2 kile domate, edhe të thotë ai qeska është me lek. Ore, ç'ish kjo qeska me lek, na grivën, na hoqën nga truri. Shku me doktor. Ndërsa tjetra është për shembull kur kur të bie lotaria amerikane, kalon tre fazat e katërta të ngelin. Po ja ma ça është kjo me lotarinë amerikane, Allah, që dua lotarinë amerikane, unë kom lagje, me çuna, but. Ohoho, begatie, butësi. Kena shnedin. Kena ivin. Kena me të kokës. Kena Ilir Metën. Mos o zot, kena Interin. Juve, storia di un grande amore, bianco che imbraccio il nero. Shqipëri etnike. Dobët me veshin muzikor. Shumë dobët. Shiko, më thuaj, më thuaj që kësaj ke peshën ti që të marr ca masa unë për ty? Peshën. Në lidhje me pagjumësinë? Po. Po. Tashi, kjo pesha varet se mu gjithmonë më lëviz, e nuk e kom kap asnjëherë. Po ja futim 20 që të jesh brenda. Po shumë mirë. 20 kile. Më thuaj, çik numrin e këmbës, sa e ke? Tashi, kur jo me shapka, 46-a. Kur vesh punë serioze, shko 40-a. Ashtu, a? Se më kjo më doktor? Shiko, ky është problem i vështirë për ta gjetur, po do ta diagnostikojmë. Po. Ndërkohë do të bëjmë një skaner që të shohim nga se të vjen pagjumësia. Shiko atje? Po. Ashtu. Që i kanë të jashtme ato. Kjo është e jashtme vërtet. Ça të bëj tashi? Prit se po të bëj një skaner. O doktor, ça të bëj më? Ça po bëm, o doktor? Po të bëj një skaner, sapo të mora vesh se ça të ndodh me trupin tënd dhe pse vuan nga pagjumësia. E ça no? Atëherë, shiko ç'do bësh. Ti do vesh te farmacia që do të them unë dhe do marrësh këtë recetë. Po. Do marrësh dy vezë, dy portokalle, 2 kg miell, do marrësh 4 kg arra, 1 kg lajthi, do marrësh pak kanell, do t'i përziesh me njëra tjetrën, do t'i futësh në furrë 180 gradë, do na bësh një kompekaj. Edhe Me lek do i mborë gjitha. Dhe mos harro, do t'i sjellësh nesër ta provojmë të shohim rezultatin bashkë. Po tashi unë me lek do i morë gjitha këto. Patjetër, me lek, me ça? Po ku kam lekun, shi sa është lista aty më, kush i merr ato, jem tereziti. Ore, mua më duket si bosti. Po lek për doktorin, ke ti? Po a shëndetësia falas, po ça thu ti më? Ça doktori? Falas është vetëm për stafin. Dihet kjo. Po jena spital këtu, mo, ça po thu ti, mo? Ore po ti ça po thua, je në vete ti, mos më ço zërin mua këtu në zyrë. E di ça doni ju? Si popull. Ça du? Doni atë Ilir Metën që t'ju nxjerrë atë videon me 700.000 euro t'u fut në burg të gjithëve. Ça shëndetësie, mo? Kena shnerin. Jashtë të vi pensionisti. Pensionisti. E di, e di si është puna, babi nuk është këtu, kështu që pritet dhe zgjidheni me atë. Nuk u marrë për ta zgjidhë unë, nuk u marrë për t'u anku edhe. E teke ty bo dush mes natës, ja s'ka pompa uju dosh pompa. Ku do shkojmë ne pasaj? Apo kena shnerin? Zati marë, zati marë. Dakor, dakor, e di si është puna, ulu këtu prite babi dhe ankoju për pompën sa të duash se unë nuk marr vesh. Okej, unë di të them që dua të bëj dush ditë për ditë. Po iki në dhomë, rri këtu. Po e që dush? Sa? Qeka butu, pa qeka. Mirë. Kush je ti, mër vllai? Kush jam une? Kush je ti më që vjen n'shpi tjetri pa trokit? Më fal, të riqem unë. Më fal. Unë a ke fund për bërë derë, kështu. Hajde, dil përjashta. Ti ke ona. Iki me vrap nga shpia e tjetrit se... Po jo, po thashë unë me vete. Ç'ne ne në këtë shpi kaq mizerabël. Dedi, dedi. Ça do te shpia e tjetrit ti? Se na damkose familjen e damkose. Ça po thua më dedi, jemi në shpi tonë. Si? Kush je ti, mër vllai? Dedi, qetësohu. Priti. Se çunat e ri i sqaroj vetëm. Si kalove mirë? Mirë, opa! Tu, mër ti, tu, me mu! Qa me ty më gjaj, pa i nga ne, se është ma bet për çunat e ri. I këë futi gjumë atë. Gjaj? Mu? Po. Po, ti, ti, oh, oh, Qa po më, o? Qa pa me kjo më, o? Qa më, o? O gjaj. Ulu këtu, ta zgjedhim këtë muhabet se burrat. Ule mune, se qa? Sa kohë ka ky muhabet? Tashi mirë që m'dole te, ky muhabet ka 6-7 muj. Edhe kjo është bo serioze. 6-7 muj, e? Ti e gjë ti moj llana. Po mua s'më ka kapur syri gjë. Po se syri jot në fakt nuk le gjë pa kap. Pastaj, Goca është në gjimnaz? Si mund të martohet goca në gjimnaz? Po, Se goca është në gjimnaz? Po, njeri që është martu në gjimnaz. Po ma, po të dy, kur jeni njohur? Në gjimnaz, po pusho tani. Në gjimnaz, në gjimnaz? Po isha 24 vjeç në vit parë. A, që ke qanë më rëndë? A, që ke qanë më rëndë? Piko? Lafet e leshit to, që dali sheshit. Po hajde tashi ta sqaroj për muhabet. Ta mbyllim, se unë s'kom kohë, kom punë, kom i qimë punë me bolla. Ke gjellona, shyqyr që pas ka punë dhëndri, se me këto kohë që kanë ardhur. Alla, alla! Hej, mër zoti, mo, që na ka gjetë. Hajde këtu ti bërë, hajde këtu. Hajde, po më mirë, më mirë të kishim ngatërru shpi, mër, kishim ngatërru shpi, kishim hyrë në shpi të huj, se sa na solli këtu. Ulu këtu. Po, ore, ule mund. Tashi, e ke nda menjen ti çun, e do për vete. Për vete? Jo, më dha, unë e du për pallatin. Po, mo, ta përdorin të gjitha, dha, po, me orar. Shiko, dedi, dedi ka të drejtë, se edhe unë ja fus ndonjëherë orar pa orar. Ai tërziti vaj. Ça ke më dedi, jam femër, unë kam nevojat e mia. Zot i madh, tani në dimër të paktën një herë në javë. Në verë ditë për ditë, mami. Mos them dy herë në ditë, dedi. Mizerje! Qa pas kena pas në shpi, moj lana, se pas kena ditë. Mortja! Po mirë, moj vajzë, po opinioni, moj vajzë, po si nuk të vjen çikë zor, moj, po lagja, moj çfarë do thot lagja? Lagja, më është dakord, po vetëm ty kishim këtë pa ta thonë. E që vërdorë ti? A, po. Detrën, më! A, po. Të rriti lana me alle, o, i! O, dritë e syve të lanës, o, i! Ma boshati se shpino, o, i! O, ma! Po që më ndodhë, ma bërë mishin kokra, kokra! Ja, pra! Motra jote do të fejohet, do me ikë nga shpia! O, fejes, po kush o fat lumi, ma, respekt, a, në trashëgime. O dedi, qa po thua më dedi, qa po thua? Qa po the, i thash qa kisha për të thonë, nuk jam dakord për fejesën e ju të dyve. Hmm. Qa fejesë, ma, u ko marrë, po, ku për pomën, ma, po në ujë. Se ne çunat e ri, kena i parim, gocat e lagjes, Nuk i ngacmojmë se... I keni si motra! I kena të shëmtuta. A të thash për Bagder, a të thash për Bagder, mos fol, po mos fol më të thash, mos fol. Po nuk fola o ba! Të kishe fol pra! A e shef që deri te e në shkoj muhabeti apo ja? Po po shyqyr fola s'pare se për pak na martu motra për i pompë. Respekt e vllaj, Respekt dhe. je i nderum. Zla zgjidhim muhabetin e pompës. Respekt dhe familja. Edhe kur të zbresësh, ma nizi çik pompën se do bëj dush. Pa tjetër. O dedi, qa do bësh dush se nuk ka ujë të ngrohtë? S'ka nevoj, se më ke bo për ujë të ftohtë më ke bo. Gallot, ke gallot! Isha aty te lagja u, tha plaka. Shko me e qika ato faturat, se ka kalu funi mujt. Qa shteti që kena, më dha. Sjell ujnë e drita të shpi, faturat për to me i një të lartë. Bona qa bona, shkona aty ke cevi. Është veni mirë ai. Kur do me i mësu emrin e njonit, shu, po të vje zor me e pyet. Ose, kur do me ftu rob për dasëm, e ke aty emër mbi emër. Mora atë e faturën e dritave, shohu, 98.000 lek. Me qa i kena harxhu më la? Tu kariku telefonin e? Apo tu lonë dritën e koridorit nes? Me i thonë plakës që kanë ardhë gati një 100.000 lek drita? Aha, kena shneti. Po fiqos. Fiqo ishte mërzit shumë se i kishin shku 140. 140.000 lek drita. Ja buni ja, ja, mos u mërzit se do kesh një faturë, kështu që kanë ge, edhe e ka shtu tash se është funi vitit. Po qa thu më dha? Unë s'kom furrë buke, tha, qa kom unë biznese, që të vi kaq fatura. Funit, funit, nuk ja vlen s'me i pagujt kaq sa kanë ardhë. Kurse jari rrite e qoqë, o, rri, ishte i qetë ai. I tha, nëse të ka ardhë jari? Mu tha ja 30 ca mi lek. Si ka mundësi edhe gjithën nga 100, 140, pse ty kaq? Mu tha, unë e kom, nuk përdor ngrohje, tha, se e kom shpin nga lindja. Edhe ma ngroh djeli. I tha, jo gruja sherifit, po gjysma pallatit nga lindja e ka. Po ja, po se nuk, e ju e keni kështu si të mqefme, unë e kom mirë, e kom me balkon të madh, rri aty but. Qa shpjegimi që bo ai jari. Pastaj neti tha, unë kom kursy, nuk kom si puna juj, tha. Vje ora 12 e natës, fika to motin unë, tha, si le. E në aty në kalamojve ju sekuestroj telefonat, se mi iksin shkollë me sytë e kuq. Tash i s'më harxhojnë as drita, tha. Pastaj kom edhe i mikun tim aty ke elektriku, tha. Edhe e kom zgjidh. Po ti folë dha, këtë të kishe thonë fillim. Fixho neti, neti, tha, unë atë tokën që kom fshat, tha, do e shes se i ka ardhë koha. Normal se s'thote do që do paguj faturat, se ishim ne aty. Edhe si qise, po bote muhabet tashi, sa do i shkose, jo do boj kaq toka, jo do boj aq. Edhe jari, jari tashi ishte, ishte duke i mush menjen. Po lene më Fixho i thote se Tirona është e shtrenjtë, valla, nuk është për gjithë. Ti ke i familje që janë një luguni me rob. Ne u mblodhëm se u bom keq, e 100 e ca mi lek fatura dritave. Mi të mua ata të elektriku telefon. I thamë ne, O, ka ardhë shumë shtrejt fatura, valla, si, si ka mundësi? Tha, i, i ke harxhu dhe i pagush. Atë s'e di ti, thamë, edhe jam myllam nga inodi. Mi, mi tula domatet gjithë, kur shofin e kishe sahat që punoshin akoma, rrotulloheshin ato. Mi ta morë prapë, mi t'i thonë ati, ore, ne kena fika domatin, edhe këto vazhdojnë rrotullohen. Një gjo vllajnë ta thaj. E ke parasysh atë ligjin e Newtonit, që është ajo inercia? Po. Tashi, kur e ke makinën që jetu e, se nxjerr na folje ti, a vazhdo ecën akoma ajo? Se ka xhiro, pranaj. Kështu është edhe kjo punë, tha. Puna kujt? Puna sahatit, pra kështu është. Ça shpjegimi e? Të kena shnetin. Po fatura dridave, më. 45.000 lek. Do na lejnë pa gjelë deti këta të ujësjellësit tërë thashe. Që janë të bo? Pyta komshinë, ha që kisha ardhë në aty në Allah. A forfe gjithë pallati, 45.000 lek. Po ne pranaj e vum atë sahatën e ri, Allah, ai pagujtëm, që të na vishe i qik më ndryshe, i qik më lirë. Jo orë me ke e ke. Pys lymi, o lym! Sa ka ardhë fatura ujtë? 45.000 lek edhe lymit. Si ka mundësi ma, mit pyt tit prototipin. 11.000 lek ati. Pyetëm ti po pse i 11.000 lek? Pallatin tim, tha, e kap komuna, kurse ju tjeve ju kap bashkia. Po është pallati përballë, valla. Po ç'a të bëj unë, më tha, ashtu është bo harta. Është me qëllu me jeta, nuk vje leku kështu, është. Kush s'do, s'do, nuk e qa i bo. Mit mor lymin unë, ke zyrat e ujësjellësit. Si ka lutë, mirë? Se isha me nerva unë, ato më boshin qyfyre. I thash koman më anku për këtë, se ka ardhë shumë shtrejt fatura ujt. Tha ato, është pushimi tash, do presësh. Qa pushime ma, ej? Çunat e ri, tu prit aty në radhë, edhe me u anku. Si janë këto njerëzit që punojnë nëpër zyra, alla. E morin jetën but, se kanë nga ato karriget shumë e pesë rrota, ulen ngrihen aty, mbështeten mirë. I thamë ne, ore po ne nuk kena lavazhe, që është ky muhabet, alla, 45.000 lek. Ju me këtë çmim, ne do vazhdojmë me pi ujin me shoca. Jo më tha, po ne kena bo shumë shërbime, jena majtë që shumë me mirëmbajtjen. Mirëmbajtjen? Qa mirëmbajtje ka uj më? Bje ka qielli, liqen, vje me tuba ke shpia, hapim me çesmën. Qa mirëmbajtje ke bo? Jo më tha, po, ku ka pas një rrjedhje e kena riparu, e kena hap një kanal. Leje se pas keni bo punë danoqa, si tha. Pastaj tha, ju se dini, po, janë edhe taksa, tha. Përveç u, qa ta, po ka taksa? Taksa e gjelbrimit, e menaxhimit, e parkimit, qa janë këto gjitha këto taksat? Infrastruktura, se qa përmeni? Qa thu ti më tha, gjitha këto janë bashkë, po. Deri tashi, si kena pagujt nga inodi. Kena shnerin publicitet. Isha aty te lagja u. Sa shpejt ka fillu vje ky vit i ri, më valla. Dola aty ke hyrja pallatit, u, pas plagu. Ishe duke rregullu televizorin, se qa të boj bote, i thashë, qa ka, është prish? Jo, më tha, ka ja i vitha që puno, edhe do jesh të plurin. Ku thot gjithmonë ai. Po pasaj ku vazhdo që i monto, i dalin ato pajisje tepër. Ai për metari e boni pushim, se kishte gjithë vitin që punote. E ta boje i ditun pushim. Kurse serveti i lagjes ishte duke shku ke berberi me u qeth, se i shko marë. Serveti kështu e ka, rri gjithë vitin me dur në xhepa, po flokët i ma me vaj. Serveti është tamam ajo shpreha, flokët e gjata po me një moth. Kurse Lymi, Lymi ishte duke u zonë me plakën e vet për bakllavan. Jo, i thotë ajo se nuk t'jap unë ty se kena për mysafir. Ore, më jep dy copa të morën, një për vete, tha, edhe një për shokët. Jo, se i prishet bukuria asaj tepsisë. A më na jep në një? Jo, sherr i madh aty. Si është puna, e bëjmë bak bakllavan për fundin e vitit, e stazionojmë deri në mars, edhe anej nga gushti, maro ajo tepsia. Kena shnerin. Tit prototipi na pa ne aty, na fishkëlleu tre herë. Që do me thonë duheni tashi urgjent. Shkum ne, kishe morë i kuti me fishekzjarre. Ku e gjete këtë? Po kom qenë tha para nja 6-7 vite që isha me motor tu ec, më ra njoni më thyu pasqyrën. Edhe s'kishe kohë me ma rregullu, tha, pasqyrën edhe më dha këtë kuti me fishekzjarre. Unë e mora, çova në shtëpi, tha, se atëre kom pas lek. Atëre kena pas gjithë lek, i thash. Unë maj men kalosha në lagje, kërcishi lekët nëpër xhepa. Ka qenë, s'vjen ajo kohë. Tashi tha do i shesim, do e bëjmë prapë atë kohë, të bëjmë lek prapë. Po, ka do ikim në qendër. Nga lagja ne, deri në qendër kutin me vete, me fishekzjarre. I ram kom se s'e morëm autobusin se s'të pret biznesi, ke konkurrencë, është. Shkum aty në qendër, ishin munu aty, e kishin bo me shpia druni, kështu. Më pëlqeu mu, kisha kallaballik aty. Edhe, gjetëm i cep ne, me lymin e me çunat, edhe thamë tashi që, i rreshtum aty, tashi që do i shesim do, do i ndajmë për gjysëm, nga tre vetë, fitimin që do i bie. Rregull, rregull. Hec çunat e i e, tu e nxjerr lekun vetë. Erdhi i xhaje, na thane, duhet i fishekzjarr. I thame, nuk japim, e japim nga dy, se kujtoja se ishin kështu në pakic. Japim nga dy o xhaje, pse ai po mu më duhet një se jo mi vetë. Merr dy tashi se e ke edhe për vitin tjetër. Tha, marr një tha se deri vitin tjetër kena shnetin. Unë cef edhe se bleu. Pastaj erdhi i qef. Ai, ishte mistrec ai. Ai na i preku gjithë fishekzjarret. Na tha fund pastaj, a keni kapsolla? Po hik mor qera ne, hik ale, hik ale se nuk janë lodra këto të lozësh ti. Ai ti prototipi mori, se ku gjeti si o lapë, shkujti aty ka, ka ajo kolia që kishin me dhe. Ndalohet, alkooli, nën moshë 18 vjeç. Që është këmë në po shesim fishekzjarre? është që të largojmë kalamojt. A, rregull, për kalamojt, po. Shku edhe këtë, vetëm klient serios. Sa e shkujtëm me për inotin tonë, erdhi njoni të qesë. Netën serios në kështu. Që ta kapte sedra atë dhe të na merrte një fishekzjarr. Pa se kuptoj ai, se kuptoj. S'na eci me atë. I thashëm, po vema vetëm familjar aty se ato kanë lek. Sa e vumë ne vetëm familjar dhe erdhi i grua aty. Ça janë këto, tha? Këto i thamë ne janë fishekzjarre. Këtu e kanë fitilin i nes, i drejto kështu ka qielli, i shkun mirë e mirë, edhe plasin edhe bojnë dritë. E ça ka bo kauri, tha, ha? I thamë, me 9900 lek, ofertë është për ty. Jo, tha, u me aq lek, do shkoj të blej mish. Ka ca rob, nuk e di ça është festa, duhet t'jesh natyrë festive, t'jesh i çik allegro. Nuk, nuk shtyhet ashtu me oferta. Vetëm ne tu prit aty gjithë qef, se tha kena për t'i shit gjithë. U vinja tre veç, u tha, ku e ke kuponin tati i morë? Ça është ky? Faturën, tha, ku e ke? Ça fature me ne, s'kena shit asi gjo. A pse do me shiti? Ku e ke licencën për të shit? Kur do me të kap, të kap, s'le, është. Na sekuestru fishekzjarre dhe e çunat e ri me dur në xhepa. I thash, hajde ikim rrim aty ke Lu Liqa, e qi menjën. Shkum tu nejt aty ke Lu Liqa, ulim aty ke bari, ishe but aty, mirë. I tham Lymit, o Lym, ça ondrre ke ti për vit ri? Të kem lek, tha. Po kë the dhe vjet, alla. E thash, po, nuk është se u plotësu tamam. Tit prototipi tha, unë du që kur t'i mor makinën plakut, dal në rrugë, t'i kap gjithë semaforët me jeshile. Ajo është ondërr, mos prekësh frena. Po ti ketro më thanë, ça do? Unë i thash du që t'jena mirë të gjithë, e ne t'kena shnetin. Hajde tua t'kena shnetin.